Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në Wake Up e enjtë sot edhe jemi në bark të javës, jemi në mes të javës, duke ju uruar që të keni një ditë mirë që në nisje, edhe kështu me sa duket me gjithë parashikimet e mundshme, mund kemi një lloj kështu paqëndrueshmërie, po në një ditë e cila paralajmërohet të jetë e ngarkuar, 1 me lëvizje, 2 me trafik, për një ditë që paralajmërohet të jetë edhe pak me zhurmë, me protesta në përkëmb, ne do të çojmë përpara gjithë secili ditën e enjtë. Mirëmëngjes Ori, mirëmëngjes Isli. Mirëmëngjes. Së gjithëve. Mirëmëngjes. Energjike sot, mashallah. Do duhet, mashallah. Mirë se erdhët në program, ne do të jemi në transmetim deri në orën 9, ka muzikë të mirë nga ajo që ju duhet, ndërkohë informacionet interesante për të ndarë deri në orën 9 me audiencën tonë. Sot i ke qarë këngët, më lejo të komplimentoj live. Se kam bërë. Këtë edhe një herë që dua të komplimentoj. Po pse e kështu më? Dëgjoj. Di çfarë jam duke menduar që Tanja ne na tha në transmetim se koha do filloj do prishë dal nga dal. Ku e gjeti sot? Po pra një çik kështu si shi nga ky. Të paktën kështu duke nga makina ime. Ka ky shi që vetëm bën pis. Që s'të lëshon. Po tani filloi kur ishe ti jashtë? Jo, e gjeta. Tani më zgjuar. E gjeta. Përveç pikave të shiut na duhet edhe kjo rëra sahariane. Edhe atë kishim marrë. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E pas kalon për ditë proteste, shi me rërë sahariane. Po për... Tanja? Po. A thuaj një çik që nuk do biesh jama. Jo, do, apo bie nga pak kështu, me pika. Sot dhe nesër do të biesh. Mirë. Hajde Që për ne. të përkohshëm. Sot në hajde dhe gjithë ditës do ketë fillime të shkurtra dhe vranësia të shpeshta, të cilat nga moment në moment do të fillin shira të dobët të përkohshme në pjesën më të madhe të territorit, kryesisht shqiptin në veri, qendër dhe në zonat lindore. Parashikohet që jug perëndimi të mbetet vetëm me vranësira, ndërkohë që temperaturat janë rritur lehtë në mëngjesin e sotëm, ndërsa mesdita do të ruajë vlera konstante të temperaturave. Për sa i përket ditës së premte, vijon Moti me qiellime dhe vranësia të shpeshta, ndërsa shirat të përkohshëm priten kryesisht në zonat lindore. Pjesa e dytë e ditës dhe kryesisht pasditja vonë dhe mbrëmja fillon gradualisht Motin, pra fillimisht gjithë shtrihen perëndimore dhe më pas të gjithë territorin shqiptar. Ndërsa për sa i përket temperaturave, ka një rënje të lehtë në mëngjesin e së premtes, ndërkohë që një rënje me 2-3 gradë gjatë orëve të mesditës. Ndërsa Kosova, në fakt edhe Kosova, sepse është pak a shumë të njëjtat kushte me territorin e Shqipërisë, dhe Kosova sot mbetet në interval të shkurtra fjellimesh dhe vranësia të shpeshta, ndërkohë që priten rreshje të dobta dhe të përkohshme në pjesën më të madhe të Kosovës. Dita e premte vijon kryesisht e vranën për Kosovën, ndërsa shiat të përkohshëm do të ketë gjatë orëve të mesditës, pastaj ka një shkëputje dhe shiat më të konsiderueshëm do ketë në mbrëmje dhe gjatë orëve të natës në territorin e Kosovës. Qartë. Me sa duhet kemi ardhur tek periudha që është edhe buletini i shkurtër, edhe s'kemi çfarë themi më. Edhe janë gjërat pothuajse njësoj. Edhe tani se u po bie çikshi. Sigur se fillon të diell diell. Pothuajse njësoj. Po thoshe për Kosovën Tanja? Po, për vlerat termike në fakt, sot Kosova ka një rritje të lehtë në mëngjes, ndërsa mesdita do të qëndrojë thuajse konstante, kjo për shkak të vranësirave të herpashershme, pra nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh nga dita e dieshme. Temperaturat sot variojnë nga 5-6 me ulta deri në 22 gradë, maksimumi në zonat Gjakovë dhe Prizren, ndërsa nesër ka një rënje me 1-2 gradë mëngjesi dhe rënjë të ndjeshme me 4 apo 5 gradë pritet gjatë mesditës, që për shkak të qarkullimit që do të jetë nga jugor juglindor që e kemi sot. Nesër do të jetë verior, thuajse gjatë gjithë ditës. Mirë, Tanja, ne të falenderojmë shumë edhe të uroj ditë mbar sot. O një ditë freskët pash në shpirt. Faleminderit. Se siç thotë njëri ose njëra, një ditë e vapt, na pret. Se kush mund ta asaj fjalën një ditë e vapt na pret. Ja që një tjetër person. E njihni dhe ju. Do të dëgjojmë parën në Muse me Undisclosed Desire, mirë se erdhët në Wake Up. Ama si ju duken gazeta dje? Një feedback, një diçka. Mirë, hajt më.
Mirë, duhet me e bë një herë si ndryshim. Presimor, e ke ti radhën e tjetër. Jo, do me thënë, nëse ju vjoni të ndryshoni nga ndonjë herë rolet, sot për shembull. Do mriten shumë aksione në treg. Vërtet? Edhe po pres të arrit çmimi kuotën maksimale, që pastaj Të mendosh që deri tash tek vetëm tek kuota e konkurrencës je më lart nuk shkon. CNN s'ka filluar me lexu gazeta. Vazhdojmë. Tek Panorama sot lexoni lista zyrtare e ATP-s. Interesoheni për vendimet e 97-s. Hapni Panoramën. 4 muaj afat për pronarët. Agjencia e Pronave publikon 1462 emrat e pronarëve me vendimet e 97-s, 4 muaj afat për plotësimin e dosjeve ose ulet përfitimi. 4 rrugët që do të bllokohen sot nga opozita, policia do të përballeni me ligjin. Në Burg 11 protestues Ahmetaj ulje tarifës dhe përjashtime. Policia kishte thonë dje që protesta është e paligjshme, nuk ka marrë një leje. Prandaj mos. Hetimi i ri për Lallë ndërkohë nuk deklaroi parat në kufi. Prokuroria e Durrësit jep akuzën. Përfitoi tokë me dokumente false, dorëzohet futbollisti, skandali ka ndodhur në Lezhë. Meta mbështet artistët që kundërshtojnë shembjen e teatrit, aktori arrogancë poshtëruese nga qeveria, presidenti të ruajnë vlerat e trashëgimisë historike, Vasen Lami kemi gati planin e ri. Intervista e ish-drejtoreshës arkivit pse kampi i Belenës është Auschwitz-i shqiptar. 3 opinionet e ditës tek Panorama mbajnë titujt: Sot jam me Bashën nga Grëngjek Markaj, i dyti nga Genc Burimi, kush është i dhunshëm, populli apo shteti, dhe nga Franokulli, dhomat e tregtisë si para dhomat kryeministrit. Kjo ishte gazeta Panorama dhe titujt kryesor që mund të lexoni në të. Për të vijuar tani me gazetën shqiptare, rruga e kombit, qeveria negocion për ulje çmimi, taksa e rrugës së kombit, Basha sot nis mosbindje civile, bllokojmë rrugët. Gjykata lë në Burg 11 Kuksian nga 23 ndaluar, deputetët e PD-s përplasen me policinë gjakoset Spaho, na vënuan Rama s'do t'ja hedh lehtë. Ky është artikulli kryesor, shoqëruar nga krimi horror në Fier, Donjet Beqira i duat gjej kokën e vllajt për të bërë ceremoninë, 36 vjeçari u masakrua nga shoku i ngushtë, familjarët e zbardhët e gjithë ngjarja, flet vllai i viktimës, po kërkoi eshtrat. Admirali i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dëbimi i diplomatëve rusë, Shqipëria mesazh të fuqishëm. Letra për Ramizin, asnjëri s'u kundërvu Gjergj Zhejit, raporti Fullanit si i spastruan poezit moderniste të poetëve. Raporti i sekret i shefit të shtëpisë botuese në infrashtri për Reshpen, Porovinën e tjerë në faqet 14 dhe 15, për të parë edhe në kolonën e artikujve tjerë. Në pjesën e djathtë gazetës shqiptare, kërkesa e Ndrenikës çon aktorët tek Meta, çfarë na premtoi presidenti për teatrin. Ylli Merja si luftoni infeksione me bimë medicinale, matura shtetërore nga ana tjetër ndryshon kriteret Nikola, mesatarja duhet jetë mbi 7. Dhe vendimet e 2008-2017, pronat që s'kan marrë kompensimin, aplikimi për 3500 dosjet dhe listë emërore. Kjo ishte gazeta shqiptare me titull që ofronte në këtë të njëjtë. Fal. Po, a ishte, si më thonë, kanë pas mesatare mbi 6, e kanë bërë mbi 7 këtë vit? Sipas ministres Nikola, mesatare mbi 7. Ja shef nuk e dinim këtë ne. Ta kishim pyetur drejtoreshën. Tek shekulli ndërkohë, rruga burgosen 11 protestues, shtetërrethim në Tiranë për gjyqjen e 23 fakirëve nga Kuksi. Shkruan shekulli. Rapunzel. Përplasje të ashpra të policisë me qytetarët dhe deputetët, numri i ndëshkuarve 70. Gjyqtarja bashkëshorte e shefit të policisë nuk ndryshon kërkesën e akuzës dhe largohet me policë. PD-ja do të bllokojmë rrugët, policia do të përgjigjeni, Basha zbulon pikat që do të bllokohen sot nga opozita, policia e shtetit tregon ashpër në mesnat. Raporti BE, qeveria mbledh shumë taksa për qarkullimin, por i harxhon. I arrestuari më kapën barbarisht në orën 3 natës, rrëfimi i Lefter Rexhmatit. Trafik droge me lavatriçe nga Shqipëria në Itali, prokuroria e Lezhës jep detaje të reja mbi grupin e trafikut që shpërndanin drogë me makina larse. Shqiptarët furnizonin trafikantët në Itali, lani me dorë ju. Tamam. Pa dia, gjykata vendos pro pacientes që nuk mori trajtim shëndetësor nga QSUT-ja në faqen 12. Në pjesën e sipërme të gazetës Shekulli lexojmë: në Fier masakrimi i Kreshnik Beqirajt, vllai në kërkim të kokës së zhdukur. Gjyqtarja Vitore Tusha sot vendimin nga Vetingu, gjyqtarja e gjykatës kushtetuese përballë trupit gjykues të KPK-s, profili gjyqtares që la në Burg, Fatos Nanon. Arben Derhemi, teatri kombëtar s'do të shembet sepse pa të nuk shkojmë dot në Europë. Kjo ishte gazeta Shekulli me titujt që ofronte. Për të vijuar me shqiptare.com tani, pa humbur kohë,
Këtë vit rrogat e mësuesve rriten 5%, Ministria e Arsimit, sa do të rriten pagat sipas kategorive dhe sa pritet bëhen gjatë 3 viteve të ardhshme. Faqe 11 përgjigju që keni interes. Tregtimi i lëndëve narkotike, burimi kryesor i parave të pista në Shqipëri. Memoriali të Belenës, autoriteti dosjeve dhe tërmet Peçi do të bëhet. Gentiana Asula, projekti përfshihet në programin qeverisës 2017-2021. Haradina i pro taksës në rrugën e Kombit ndodh në gjithë botën keqardhje për skenat, por më shumë komunikim. Dhe 12 protestues të Kukësit mbeten në qeli, 11 lirohen, opozita mëson gjykatën. Tirana në shtetërrëthim, rrethohet gjykata me 1.000 policë, letra e kryekomisarit Kukësit të gjykohen në Tiranë, nuk kemi kushte, mund të provokojë destabilizim dhe goditje tek institucionet, PDLS gati bllokimin e 4 hyrjeve kryesore në vend sot, policia nuk kemi njoftim si lejojmë. Kjo është e Gazeta Shqiptare.com. Për të bërë dhe një pasqyrë tani të gazetës Mapo. Vendimi për Kukësin, 1.000 policë për 23 arrestuar. Çfarë ndodhi brenda dhe jashtë gjykatës? Vendimi për 23 arrestuarit e protestës së rrugës së Kombit në Kukës mes përplasjeve të deputetëve të opozitës dhe protestave të familjarëve. Çfarë ndodhi në rrethimin me 1.000 policë të gjykatës për 6 orë? Si u pritën vendimet dhe çfarë u deklarua në sallën me dyert mbyllura dëshmitë të arrestuarve dhe familjarëve të tyre, në faqen 3 si pjesë e shkrimit kryesor të Mapos. Eugen Merlika na përdorën si kavje për të parë se sa qëndronte organizmi njerëzor në kampin e Belenës gjithmonë. Gjyqtarja kushtetueses në KPK Vitore Tusha me pasuri të justifikuar. Zbardhet plani i opozitës, ja rrugët që bllokohen sot, Basha, opozita do të jetë në krah të qytetarëve që do të protestojnë, ndaj u thrasë gjithë së bashku. Timi masivisht për të treguar se populli nuk nënshtrohet dhe e drejta do të triumfojë. Kjo e Ramës nuk është diktaturë, është amatorizëm, editoriali faqes 7 nga Ervisi Ljazaj. Ahmetaj negociata me koncesionarin për lehtësimin e banorëve për rrugën e Kombit në faqen 5 tek e përditshmja Mapo. Kjo ishte faqja e saj e parë. Për të vjuar tani me titujt që ofron Tema. Deputetët e PD-s për leshën me policinë kërkojnë drejtësi popullore. Ky është kryeartikulli. Tarifimi i rrugës së Kombit, mungesa e pakuptueshme e opozitës në Komisionin e Ekonomisë, Braçë përplaset me Ahmetajn të sqaronit qytetarët. Konsulenca e BE-s, qeveria shqiptare mbledh taksa për qarkullimin më shumë se nevoja për mirëmbajtjen e rrugëve, por gjyqtarja Vitore Tusha pret dritën e shilet vettingut dhe një profil se kush është gjyqtarja që la në burg Fatos Nanon. Shohim edhe opinionet nga Mira Kazhani, ti nuk je Kuksian Lulbasha. Kusuret e kujt po paguan populli nga Entela Resuli. Nertil Jole shkojnë rruga e Kombit si ekonomi, moral dhe politik. Dhe nga Merobaze, tallja me viktimat e Kalimashit. Kjo ishte gazeta Tema. Për të vjuar tani me titujt e gazetës Koha Jon, shkurtimisht. Shpejt, plaka e Kukësit Jam shumë kurioze. Nuk e di pse. Ordra Temën. Faleminderit. Me 100 lekë kam unë. Koha Jon, plaka e Kukësit, plasi dje në Ballsh. Dje kishte burg në Tiranë dhe nisja protestës së naftëtarëve, sot bllokohen rrugët kurse biznesi i vogël dhe i mesëm mbyll dyqanet për 2 orë. Ndërkohë gjyqtarja e Kuksianëve Alma Ahmeti nën masa sigurie kryeministrore. Tirana në shtetërrëthim, 1.000 policë dhe forca speciale blindojnë gjykatën. Janë 2 titujt paralel shoqëruar edhe përgatësisht nga këto 2 foto. Monika Kryemadi tani fjalën e ka populli. Lulzim Basha, Ramën do e rrëzojmë. Sa polisi thirrja na shpëtoi Amerikë nga frok çupi dhe policia e shtetit kush bllokon rrugët do të përgjigjet ligjërisht sot në lidhje me protestën e opozitës. Kjo është gazeta Koha Jon. Shohim tani se çfarë ndodh me përleshjet sportive. Në kuptimin metaforik, flamurtari prek finalen, Skënderbeu biu në Korçë. Blonjatët japin fund krizës, vendos goli i Danilo Alveshit, tronditën sërish korçarët, Jashanica është dënuar 2 vite për doping. Barazim në derbi, Gattuso Interi meritoi fitoren. Roma i bën dhurata Barçës, Liverpooli shkërmoq Cityn. Laçi Kuksi polemika për një barazim. Klubi i Tiranës kërkon paqe, letër policisë për ultrasit. Tek Vllaznia kaos për Malotën, zbardhen prapa skenat. Në Kamës Račić sherr me zguron, Dreu i pezullon. Partizani zhduket, Luciano Moggi, drejtori ka humbur kontaktet prej 50 ditësh, në mes kontrata 20.000 euro në muaj. Kjo ishte gazeta Panorama Sport me shumë lajme dhe shumë lek vërdall. Ndërkohë tek Sport Express sot lexojmë mes të tjerash. Barcelona fundos një Rom naive, Liverpooli bën me mak City në Champions League, 2 autogole, shumë gabime nga Roma që thyet 4-1 në Spanjë. Çudina Angliku, Liverpooli shpërndallon 3-0 në 45 minutat e para kryesuesit e Premier Ligës, Kloppi jep një tjetër leksion Guardiolës. Ndërkohë në vend, flamurtari del nga letargjia, aron kriza në Korçë, Danilo Alves vendos flamurtarin fiton për të parë pas 4 vjetësh në Korçë dhe atëherë fitonte në gjysmën finale të Kupës dhe më pas ngrinë trofeun. Muzaka gabon penallti, sërish polemika për arbitrimin.
Pak futboll e shumë nerva në Laç vendosin mbrojtjet. Tek Partizani trashje bardhi jashtë Gadi Lukas dhe Çani dhe tek derbi milanez Milan i djeg shansin e fundit Icardi e fal 2 herë. Kjo ishte Gazeta Sport Express për të përfunduar këtu me pasurinë e Shtypit që bëjmë në pjesën e parë të programit, ashtu sikurse ndodhi edhe në këtë të enjte. Mirë shohim edhe kursin e këmbimit valutor, dollari amerikan ndrohet me 106.2 lek, këtë mëngjes edhe euro këmbehet me 130.3, franga zviceriane ndrohet me 110.2 dhe paundi britanik këmbehet me 148.4 lek. Ndërkohë ndrimi midis euros dhe dollarit është në këto nivele këtë mëngjes. $1 amerikan këmbet me 0.81 euro cent dhe $1 ndrohet me 1.22 dollar. Ky ishte edhe kursi në tregjet ndërkombëtare, të paktën po arrim të kuptojmë që ka filluar të forcohet pak euro. Edhe dollari është pak më i dobët në raport me euron, gjë që ndihet në tregun ton, po vetëm po ti shohësh këto përballjet e huaja kupton se çfarë bën euro këtë periudhë. Jo, shumë mirë sepse rastësisht në 20 euro në çfarë. Bravo, shumë mirë, po prapë me 130.3 s'është momenti. Ta mbaj. Në gjykimin tim s'është momenti. S'është momenti, lërë të shkojnë çik më. Se dhe euro ka mosbindje civile sot. Do të thënë shkrimi që lexova zjati sa kursi dollarit dhe kanë urdhëruar. Se lodhni, ama. Ndërkohë, do të dëgjojmë tani Adele, kjo është me një nga më të bukrat e albumit saj të fundit, quhet Send My Love to Your New Lover. Pra ti, pra kur ajo ndahet me atë dhe ai zgjedh tjetër, thotë dëgjoj, merr dashurinë time, kaloj loading transfer te tjetra.